pavarësisht se flet nga mëngjezi e deri në darkë. Për drejtësinë dhe për qytetarët, Edi Rama është një nga armiqt më të mëdhenj të drejtësisë së pavarur dhe zgjedhjeve demokratike. Prokurorinë e ka tashmë, apo jo? E me kontrollin e plot mbi prokurorinë, Edi Rama ka bllokuar çdo veprim të drejtësisë kundër atyre që blejnë vota, kundër kriminelve që ai përdor në zgjedhje, kundër komisionerve që ai përdor për të manipuluar rezultatin, për të mbajtur në këmbë pushtetin e korruptuar dhe kriminal të atij vetë, Edi Ramës. Me kontrollin e plot mbi prokurorinë, Edi Rama ka stopuar verifikimin e kriminelve të tij në të paktën tre bashki të vendit, për cilit Partia Demokratike ka sjell dokumentat pa kundërshtueshme. Megjithëse kanë kaluar disa javë nga denoncimi i tyre, kriminalët e Ramës vazhdojnë të drejtojnë bashkitë. Vazhdojnë të mos përballen me drejtësinë për shkak të mos veprimit të prokurorisë. Prej më shumë se 3 muajsh, Partia Demokratike ka referuar në prokurori krimin shtetëror të 30 qershorit. Rastet flagrante të blerjes votave, presionit mbi administratën, shkeljen flagrante të ligjit nga komisioneret e gjitha niveleve, manipulimin e votave në 30 qershor, por organi prokurorisë nuk ka bërë asnjë veprim. Deri tani nuk ka asnjë procedim penal të regjistruar. Deri tani nuk ka asnjë person të hetuar, deri tani nuk ka asnjë person të arrestuar. E nën kontrollin e Edi Ramës, po veprohet kundër vullnetit Bashkimit Evropian për nisjen e negociatave për antarësimin në të. Hetimi i krimeve elektorale është një nga 9 kushtet e vendosur nga Bundestagu Gjerman për hapjen e negociatave me Shqiprinë. Po, prokuroria hesht. Hajdutët e votave ishin, janë dhe mbeten paprekshëm. Ata nuk hetohen e nuk nëshkohen, për një arsye fare thjesht. I shërbejnë pushtetit të korruptuar dhe të kriminalizuar të Edi Ramës. Duke mos regjistruar zyrtarisht asnjë procedim penal që lidhet me zgjedhjet, prokuroria ka zhvlerësuar edhe vetë Odirin, i cili theksoi në raportin e tij se ishte dëshmitar i rasteve të kërcënimit votuesve dhe shkeljes së fshehtësisë së votës në qendrat e votimit. Odiri, dëshmitar okular. Mosveprimi i prokurorisë për të ndëshkuar krimet zgjedhore, ato krimet zgjedhore të cilat e mbajnë pushtet Edi Ramën, është treguesi më i qartë i mungesës së vullnetit politik të kryeministrit për zhvilluar zgjedhje të lira e të ndershme. Ndaj, Edi Rama, ai është pengesa e vetme që Shqipëria nuk bën dot zgjedhje as në Kosovë, apo në vende tjera ku demokracia funksionon vërtet. Mungesa e vullnetit politik të kryeministrit për zgjedhje të lira e të ndershme ka bllokuar edhe zbatimin e planit me 5 pika të opozitës bashkuar për realizimin e një reforme të vërtet elektorale, një plan që është piknisje për zgjidhjen e krizës së rëndë të vendit. Kapçat kapë shtop. Atë po bën. Faleminderit.